Këto janë gjërat e fundit që vendosën në tavolinën më të famshme në Kosovë, dhe jo vetëm. Ajo i takon familjes Çerkezi, së cilës i humbi lumturia gjatë luftës së fundit. Për të jetuar në pritje gjatë tërë jetës, u zgjodh zonja shtëpisë Ferdonie Çerkezi, që humbi bashkëshortin dhe katër djemtë e saj, dhe e cila në ekspozitën Mirë se vini në tavolinë, do të jetë pranishme këtu, në Muzeun Etnologjik në Prishtinë. Po, keni ardhur pikërisht në momentin e duhur, sepse këto pamje po flasin vetë, ma në fund i ardhë momenti final i projektit të madhë, e pritja i cili ka fillu para dy ose dy vite e gjysë ashtu, por për faktin e keq që patëm si pandemi e gjithë globi, u desht me u shty pakës. Do të thotë projekti është pritja, ku mrena projektit pritja është filmi Tavolina, i cili do shfaqet këtu pikrisht ku jemi në Muzeun Etnologjik në Prishtinë. Gjithçka do të ndodhë në këtë dhomë edhe jashtë, ku do të kenë mundësi të ftuarit tanë dhe edhe jo të ftuarit që do të vinë, të cilët do të ftojmë përmes jush tani, do të kenë mundësinë ta ndjekin spari ekspozitën e fotografive, ku ato fotografi janë shumë emocionale, janë fotografi që flasin shumë, janë fotografi të cilat i ka realizuar tani, Artan Kurenica, me mjeshtrinë e vetë. Janë disa njerëz që ju mungojnë të afërmit e tyre edhe që janë akoma duke i pritur edhe që normalisht nuk kemi mundur t'i përfshim të gjithë, mirë po me aq sa kemi, ne jemi munduar të flasim shumë. Ajo që ka bën edhe më reale këtë ekspozitë është tavolina e familjes e cila për herë të parë del nga shtëpia dhe vjen këtu për ta treguar një të vërtet të hidhur. Të ftuarit do të kenë mundësinë të kalojnë në këtë dhomë. Normalisht numri është shumë i limituar sepse filmi do ndjeket prej 5 personave, do të thotë nga 5, do të kenë mundësi të futen ta shohin filmin. Ndjenja dhe ideja për me ardhur mi përjetu së bashku filmin në tavolinën e njëjt, ku nana Ferdonie pret pothuajse mbi 20 vite, është me të vërtet një emocion i paspjegueshëm dhe i papërshkruar, kështu që jemi mundu që së bashku të mundohemi që ta ofrojmë sa më afër ndjenjen e pritjes, që të jemi në të njëjtën tavolinë, që të jemi duke e pa një film të metrazh të shkurt i të cilin interpreton aktorja Arta Muçaj. Dhe nëna Ferdonie do tjetë këtu me neve, prezent, do tjene dhe musafirët e tjetë të shumët, dhe se dija keni pa ftesën e cila është shkrume prej dorës e nënës Ferdonie, ku thotë të juftojmë në tavolinë, edhe dim që bëndin po është në fazat e bisedimeve, edhe dim që ftesat për tavolinë, për të ullën tavolinë, në shumë tavolina janë të prezente për momentin, sepse është faza ku po bisedohet për fatin e shtetit tonë. Kështu që të ullëm edhe në këtë tavolinë, si me thonë, futëm i pakës me në likurën e atyne që janë në tavolinë që po e presim me të dashur në tyre. Këpucët e Halimit, bashkëshortit, qëndrojnë të pastërta dhe presin njëjtë si nëna Ferdonie, që ajë të kthehet. Artani, Armendi, Ardiani dhe Edmondi do të mungojnë në këtë tavolinë, por sigurisht në një vend tjetër më të mirë, do të jenë së bashku me nën Ferdonie. Fotografitë Artan Kurenicës dhe filmi Edi Kastratit i u presin më 8 mars 2023 nga ora 18 deri më 22 mars 2023.